Komentet në PHP nuk ekzekutohen si pjesë e kodit. Qëllimi i tyre i vetëm është që të lexohen nga dikush që po e shikon kodin. Komentet në një rresht fillojnë me 2 vija të pjerëta ose me një hashtag. Çdo tekst pas 2 vijave të pjerëta ose hashtagut dhe deri në fund të rreshtit do të injorohet. Shembujt vijues përdorin një koment në një rresht si shpjegim. Një koment para një rreshti kodi. Një koment në fund të një rreshti kodi. Mund të përdorim edhe komente për të parandaluar ekzekutimin e rreshtave të kodit. Mos shfaq një mesazh mirëseardhjeje. Komentet me shumë rreshta fillojnë me një vijë të pjerrë dhe një yll dhe mbarojnë me një yll dhe një vijë të pjerrë. Çdo tekst midis një vije të pjerrë dhe një ylli dhe një ylli dhe një vije të pjerrët do të injorohet. Shembulli vijues përdor një koment me shumë rreshta si shpjegim. Mund të përdorim komente me shumë rreshta për të parandaluar ekzekutimin e bloqeve të kodit.